Tre persona kanë humbur jetën dhe 5 të tjerë mbetën të plagosur në 3 aksidente të ndodhura ditën e sotme në vend. Në orën 4 të mëngjesit në autostradën Kalimash-Morin, një makinë të cilën udhëtonin dy turin nga Tropoja doli nga rruga deri në Gremin. Përplasja ishte fatale për 25-vjeçarin Andi Rustaj, ndërsa shoku i viktimës ndodhet në gjendje të rëndë për jetën në spitalin e Kupsit. Shkak mendohet të këtë qenë pakujdesia. 30 minuta më pas, në aksin Milot Mamuras në afërsi të mbikalimit të Sanxhakut, pajgjumësia e drejtuesit të taksisë i mori jetën, një 56-vjeçarje. Përpasoj makina doli nga rruga, duke u përplasur me një objekt. Të plagosur mbetën dy niprit dhe nusja e viktimës, si dhe shoferi i taksisë. Katër anëtarët e familjes Gjetani po udhëtonin drejt rinasit. Ndërkohë në Fier, 4 orë pas dy aksidenteve të para, një 43-vjeçari i cili ishte duke punuar në tokat e fshatit Beçov, humbi kontrollin e mjetit bujqësor dhe ra në kanal. Aksidenti rezultoi fatal për 43-vjeçarin, i cili ndroi jetën në vend.